Vetëm sot, në portën e dursit, kanë ardhë më shumë se 3.200 dhëtarë, ndërkohë që dje, traketet sohën afro 3.000 të tjithë. Në total, gjatë këtyre dy ditve të fundit, nga Italia kanë hyrë në durës edhe më shumë se 1.600 automjete të lojeve të ndryshme. Numë i trageteve që janë ankuruar në durës nuk ka që i malë. Gjatë këtyre dy ditve janë ankuruar 6 tragete. Por, ajo që vjetëre është e kompanit e lundrimit për të sija sa më shumë u në durës, në një kohë sa më të shpitë, kanë futur në lëndrim tragete me kapacitet të malë mbajtës, me më shumë se 1.500 nëtëtarë se si cili. Sot, pavarësisht se në port erdhen 4 tragete, dy për tyre transportonin më shumë se 2.100 nëtëtarë. Si pas të dënave që ofron autoriteti për të ali dursit, duke pasur parasysh dhe informacionet që vinë nga gjësit detare, Kjo fundjavë pritet të jetë dhe fundi i fluksit në ardhjet e udhëtarëve. Gjatë javës së ardhshme, gjendja pritet të kthehet në kufit e normalitetit, ndërkohë që java e fundit e gushtit do të shënojë dhe fluksin e rradhës por tashmë në ikje. Pran autoritetit portual, në sot se operatorët portual kanë marrë masa që përpunimi i pasagjerëve të kryhet shpejt dhe pa pengesa për ta. Ndërkohë, të njëjtat masa do të aplikohen dhe gjatë largimit të emigrantëve në drejtim të vendeve të tyre të, të punës.